Zoti ambasador, faleminderit për këtë intervistë. Thank you for having. Faleminderit edhe juve. Faleminderit që po më jepni mundësinë të ndaj përshtypjet e mia me shikuesit shqiptar. With the Albanian viewers. Turistët polak janë një surprizë e bukur për Shqipërinë. Kur ka nisur zbulimi i Shqipërisë nga polakët? Well, it started from, I would say, Nisi disa vite më parë dhe është vazhdimisht në rritje. A couple of years now and it's constantly growing. Albania has been Shqipëria ka qenë destinacioni turistik ndër më të kërkuarit vitin e kaluar. Në fakt është brenda 10 destinacioneve më të kërkuara turistike në vendin tim. My countrymen so it is Pra është me të vërtet një zbulim i ri në kontinentin e vjetër. On the old continent. Si zgjedhin Shqipërinë? Çfarë përfaqëson Shqipëria për ta? Well, I think first of all it is relatively close. Mendoj së pari se është relativisht afër, ka potencial të madh si një destinacion turistik, ka një klimë të mrekullueshme dhe është një vend i sigurt. Në të gjitha aspektet. And it's a safe country. Duke pasur parasysh që destinacionet e tjera turistike janë goditur nga sulme terroriste, mund të them se po, është një vend i sigurt. Sa polak kanë vizituar vitin e kaluar Shqipërinë dhe sa pritet këtë verë? According to the Albanian data, sipas të dhënave shqiptare ka pasur rreth 70.000 hyrje në Shqipëri të qytetarëve polak vitin e kaluar. Entries to Albania of Polish citizens last year. And unfortunately only 2,500 Albanian citizens. Fatkeqësisht vetëm 2.500 shtetas shqiptar kanë hyrë në Poloni. In the future. So por shpresoj se kjo do të përmirësohet në të ardhmen. Between 2015 and 2016 of Polish entries has been Rritja midis vitit 2015 dhe 2016 e hyrjeve të polakëve ka qenë rreth 30%. Kështu që këtë vit presim që numri të jetë më i madh se 70.000. Si funksionon rrjeti i komunikimit midis dy vendeve, nëpërmjet agjencive, nëpërmjet mediave sociale apo nëpërmjet ambasadave? In all possible ways. Në të gjitha mënyrat e mundshme. The Albanian side is very active in promoting tourism in Poland. Pala shqiptare është shumë aktive në promovimin e turizmit në Poloni dhe ka një bashkëpunim midis zyrave të turizmit të dy vendeve, e cila është shumë aktive. So this is very active from our side when it comes to Polish tourists as the embassy. Nga ana jon kur vjen puna tek turistët polak, ne si ambasadë kemi prezantuar këtë vit një dosje të veçantë për turistët që të vizitojnë Shqipërinë. For tourists visiting Albania, e cila konsiston në përgjigjet thelbësore për shumicën e pyetjeve që turistët polak mund të kenë. The majority of questions that the Polish tourists might have lidhur me qëndrimin e tyre në Shqipëri, përfshirë transportin, ndihmën mjekësore, këmbimin e monedhës dhe kështu me radhë. And so on. Cilat janë qytetet e tyre të preferuara? There is the Polish tourists are present throughout Albania. Turistët polak janë të pranishëm në të gjithë Shqipërinë, por shumica prej tyre natyrisht preferojnë Bregdetin, veçanërisht pjesën jugore të vendit. In the southern part of the country. However, there are also tourists. Megjithatë ka turistë që kërkojnë mënyra të tjera turizmi, ndryshe nga bregu i detit, që janë ecjet në mal, në motocikleta e të tjerë. On motorbikes or off-roads. Çfarë përshtypjesh marrin nga Shqipëria dhe shqiptarët? Most of them are extremely positive. Shumica e tyre janë jashtëzakonisht pozitiv. And you have made ju e keni kthyer në një marketingu Shqipërinë. Out of Albania in this recent years, now there is a need for making. Dhe tani është e nevojshme të bëni marketing për rritjen e ndërgjegjësimit, në mënyrë që njerëzit të kthehen përsëri në këtë vend. To this country once again, also as tourists. If you allow me, I will read you. Nëse më lejoni, dëshiroj t'ju lexoj një informacion nga zyra e turizmit polak. One of the Polish tourist bureaus that që fton turistët polak të konsiderojnë Shqipërinë si një destinacion turistik. Albania. Do you want to spend your holidays in a different way? Dëshironi t'i kaloni pushimet tuaja në një mënyrë të veçantë? Jeni në kërkim të një vendi ku të shihoni atmosferë të jashtëzakonshme,
një vend me kultura të ndryshme. Po ndroni për pushime all inclusive në një breg të ngrohtë dhe në një vend që sapo ka nisur të hapet në botën e turizmit. Nëse po, Shqipëria është destinacioni për ju. Bregdet fenomenal nga 2 dete, Jon dhe Adriatik. Vend pushim piktoresk me burime të shkëlqyera, hotelerie, me kulturë dhe kuzhinë magjike Ballkani, plus një klim të moderuar. Çfarë mund të dëshironi më shumë? Holidays in Albania will enchant you with untouched nature. Pushimet në Shqipëri do t'ju kënaqin me natyrën e paprekur, monumentet historike nga shekujt e kaluar dhe atmosferë miqësore të gëzueshme. Shqipëria është vendi për pushimet përsosura. Siç thash, turistët polak janë të pranishëm në të gjithë vendin. Are present throughout the country. I have heard, for example, that in the museum in Kruja. Kam dëgjuar për shembull se në muzeun e Krujës grupet polake janë një nga më të shpeshtat që e vizitojnë atë. Most frequent that are visiting the museum. I don't know whether this is because Nuk e di nëse kjo është për shkak të kontakteve dhe marrëdhënieve tona që datojnë që në kohën e Skënderbeut, kur gjykata polako-hungareze njohu diplomatikisht Gjergj Kastriotin. George Kastriot. But certainly this is an example that Por sigurisht, ky është një shembull që tregon se turistët polak nuk janë të pranishëm vetëm në Bregdet. Of course, there are various ways. Natyrisht ka mënyra të ndryshme se si turistët polak vijnë në Shqipëri dhe njëra prej tyre janë fluturimet me charter nga zyra turistike ose me automjetet e tyre. By tourist bureaus. Nga ajo që kam dëgjuar këtë vit, numri i fluturimeve charter në një javë është dyfishuar, por ka edhe ekskursione apo turist individual që vijnë në automjetet e tyre. Distanca nga Polonia në Tiranë është 2000 kilometra, kështu që shpresoj që më shumë polak të zbulojnë Shqipërinë dhe më shumë shqiptar të zbulojnë mundësitë turistike që ofron Polonia. Deri tani treguam vetëm fjalë të mira, por ankohen për ndonjë gjë turistët polak? Well, certainly, maybe this year they will complain about the extremely hot weather, but po ndoshta këtë vit ata do të ankohen për motin jashtëzakonisht të nxehtë. Some of the tourists might. Gjithsesi mendoj se disa turistë mund të habiten për standardet e akomodimit që nuk përputhen me standardet europiane. Do not meet the European standards star-wise. 4 stars in Albania does not necessarily mean 4 stars. Që do të thotë se hotel me 4 yje në Shqipëri nuk do të thotë se është njësoj si hoteli me 4 yje në Zvicër apo Francë. Ka pluse pozitive dhe pluse negative, por që të dyja janë pluse. I would say that there are positive pluses and negative pluses, but both are pluses. A janë duke blerë shtëpi ata në Shqipëri, veçanërisht në pjesën jugore të Shqipërisë? I am not aware of any. Unë nuk jam në dieni se diçka e tillë po ndodh. Gjithçka di është se ka interes. Places that Poles have acquired houses, I know that there is an interest. However, sidoqoftë, ka stereotipe të ndryshme në lidhje me Shqipërinë. Dhe njerëzit nuk janë aq të prirur për të investuar në një mjedis që ende ka disa pikpyetje në lidhje me pasurinë e paluajtshme si pronësia. Justice reform and also meeting of the 5 requirements set out by. Shpresoj që reforma e drejtësisë dhe plotësimi i 5 kushteve të përcaktuara nga Komisioni Evropian do të japin rrugën jo vetëm qytetarëve polak, por edhe të huajve të tjerë të investojnë në këtë vend. Acquire real estate or land in Albania or invest their money in this country. Ju keni nisur punën si ambasador i Polonisë në Shqipëri në shtator të vitit kaluar. Keni vizituar qytetet e Shqipërisë dhe cili është më i preferuari juaj? I've had a chance to visit some cities, although not. Kam pasur rastin të vizitoj disa qytete, edhe pse jo shumë. But I've been to Shkodra. Por kam qenë në Shkodër për lumturimin e martirëve. The martyrs, one of whom was a Polish-born priest. Njëri prej cilëve ishte prift i lindur në Poloni. To Gjirokastër for the European Union Day. Kam qenë në Gjirokastër për ditën e Bashkimit Evropian. And
I met Polish tourists. Një qytet tepër I bukur dhe ku kam takuar turist polak. I went recently I was in Vlora and the amount of Kohët e fundit kam qenë në Vlorë ku vrejta se numri I madh I makinave me targa polake është një indikacion premtues për industrinë e turizmit në Shqipëri. Of Albania. So Durrës. Më pas kam qenë në Durrës, Kuçov, një qytet që ka marrëdhënie të ngushta me një inxhinier polak, I cili u vra gjatë kohës së Hoxhës, por që njihet si personi që zbuloi burimet e naftës në Shqipëri. I cili është gjithashtu autori I hartave gjeologjike që janë përdorur atëherë dhe vazhdojnë të përdoren nga shqiptarët. By the Albanians. There is really a lot of Kemi shumë histori të përbashkët neve. I have a book here by a Polish priest. Unë kam një libër këtu të një prifti polak jezuit I cili ka qenë në Shqipëri në fund të shekullit të 19 që ka shkruar për Shqipërinë dhe kulturën e saj tradicionale. Traditions, culture, and as far as I know, it's. Me sa di ky libër I është paraqitur edhe Atit të Shenjtë Papa Franceskut gjatë vizitës së tij në Tiranë. Pope Francis during his visit in Tirana. So there are a lot of Pra kemi shumë lidhje të përbashkëta mes dy vendeve tona. In our two countries. We have 80th anniversary of the. Këtë vit kemi edhe 80 vjetorin e krijimit të marrëdhënieve diplomatike. So a lot of. Pra kemi shumë gjëra për të festuar. A lot of things to celebrate, a lot of anniversaries to celebrate. A lot of people that have been. Shumë njerëz që kanë qenë të përfshirë në historinë tonë të përbashkët për të promovuar dhe lejuar që kontaktet tona të vazhdojnë. To get the contacts going and to get them flourished. For example, as Për shembull, mësova se futbollisti juaj I famshëm, Zoti Sadiku, do të transferohet nga Zvicra te Legia e Varshavës, kështu që do të kemi edhe një lidhje tjetër. From Switzerland to Legia Warszawa, so there will be another connection. Çfarë do t'i rekomandonit Shqipërisë për të zhvilluar më tepër turizmin e saj? I think there is like you said in your question concerning the. Si thash në pyetjen lidhur me pasurinë e patundshme, çështja e të drejtës së pronësisë është një çështje e rëndësishme që duhet sqaruar mirë për t'i hapur rrugë mundësive të reja për investim. The ownership rights and the possibilities to invest. There is no country. Nuk ka asnjë vend në kontinent që mund ta menaxhojë këtë pa investime të huaja. Can manage on its own without foreign investment. I think that the potential that you have. Mendoj se potenciali që keni me një bregdet të gjatë mbi 350 kilometra është I madh dhe kjo sigurisht është një nga pasuritë tuaja më të mëdha. And this is something that is certainly one of your major assets. And other things. Më pas të tjerat vijnë vetvetiu. The more investment. Sa më shumë investime të keni, aq më shumë mundësi punësimi, paga më të larta, shkëmbime do të keni. The more possibilities of higher wages, the more possibilities of inter-exchanging between people and people-to-people contacts. You are in Europe. You are a European country. Ju jeni në Europë. Ju jeni një vend europian. Keni qenë të mbyllur për kaq shumë vite dhe mendoj se ka ardhur koha për t'u hapur. I think it's about time to really open up. Faleminderit për këtë intervistë, zoti ambasador. Thank you.